që mos lodheni dhe ju dhe unë, Ledio e Kagati, agron, te kamera vëllam të kuqe, ti do thuash vetëm dy fjalë, kamera është atje, do ndizet një lampë kuqe, do thuash vetëm kaq. Ledio të lutem, do kemi në arkiv, jepi agron. Jo, agron, agron, do shofësh kamera, mos e iqë për sytë. Jo, agron, kamerën, jo ekranin, do shofësh kamera vëllam të kuqe atje. Ku shikon? Jo, je gabim agron. Atje ma? Jo, shiko ku është lampë kuqe. Jo, s'ka mundësi. Jo, më mire ka. Jo, mire të pa. Jo, jo. Regull është. Prit, qënë si ka? E shkon kam vëllam të kuqe atje? Shie? A, tjetërën, po. A, bra. Atje mba i sytë. Po, shi atje tjetërën. Jo, jepja, gron. Ledjo, të lutëm. Bravo, goni e ima. Ja shikoni. Shumë veta më thonë. Ua. Panorama gjigande. E u në themë. E kuptonin qa gjëndja, mërë? Më jam gjithë që s'punon arsua farë, mërë. Se ke me, mërë, e ke vetëm përse një hapë. Edhe një hapë. Vetë për të gjë për në truri. Je ti edhe mali. Dhe kur qëto gjë të kalën, kanë gjelu vetëm një gjë. Vullneti. Që thotë, hajde. Hajde. Të është një luft të vazhdushme me vetë vetën. Të ndorë zohem. Së është opcion. Shumë njerës pyesin, pse e bënte? Sa tjerë thonë, je që mëndë, ka në moment. Shpesh herë, a e di që e mendoj të gjithë rrugër, se i thonë 2400 km. Shqipëri me këmbë duke të rrequr një karrocë. As me biçikletë nuk ishte kësaj rrade. Pyta. Je i papar, mua më ke emocionuar kur e pash njëri që më nisë videon, thash s'ka mos i ky njerëj do të jetë. Dhe pyetja më elementare që bëjnë tani njerëzit i shohin është, ogon, po dakord, po pse e bën këtë punë? Pra, pse të vish me këmbë nga Gjermania në Shqipëri? Njeriu, si çdo njeri, si të gjithë njerëzit, me kalimin e kohë kalon për disa faza. Dhe i përjeton ato, nxjerr mësime, nxjerr përvoja të ndryshme. Dhe sa më shumë rritet njeriu, aq më shumë shkon drejt pyetjes: pse? Ça janë këto? Nga vim? Ku ikim? Pse jemi? Dhe duke u futur për këto kanale, se fillon njeriu dhe filozofon edhe ton mundohet me vetën vetë japi edhe përgjigje. Të kërkon atë që është përtejt pamundurës. Sepse shikon që në këtë realitet që përjeton nuk e gjen dot. Edhe kërkon pastaj dali përtej kufirave. Të shikoj diçka, të tejkaloj veten. Përtej kufirave, ton është kështu ti ajan që ti duhet të shkosh atje ku nuk shkohet, do në dej afër vdekjes. Po pra, do të kalosh limitin. Ha, pra, dej afër vdekjes. Dej disa milimetra afër vdekjes. Do të takosh me vdekjen në një farë mënyrë. Edhe aty të ecësh. Këto përjetime që... Dhe aty do të jetë një orgazm e papar në momenti i takosh me vdekjen. Do të jetë një krajsi e niveleve të lartë, ave. Është një sublimimi papar ai moment. Jo, vetë si ke përjetuar. S'është krajsi. Je i sigurt? Po. U nuk thash kur vdes. Jo. Thash kur arrin. Po pra, pikërisht kur jeta në atë moment. Nuk. Është ajo. Po jot nuk ka gjeneruar asnjë krajsi në atë moment? Jo. Është një gjendje e lirë nga këto, nga këto gjëra. Komplet e lirë. Si është? Është komplet një gjendje e lirë. Ti shkon në një gjendje të lirë komplet. Nga çdo lloj gjëre. Po kjo është ai themun pra. Po jo orgazm. Ore, kur them orgazm, nuk flas për orgazm seksual. Ai si. Orgazm kuptimin
një kënaqësi e pazakont, pra është një lipit për jetim në dimensione të tjera. Po pra. Një hapje çakra, një hapje çakra. Po pra. Bravo, e tha bukur. Do i komplet i lind nga gjithto. Po pra. Dhe nga kjo, pastaj ti vërton gjithçka. Nga ky pozicion ti vërton gjithçka. Ne kur mendon që ti ke 30 vjet që jeton në Gjermani? 33 vjet po. 33 vjet, nuk është herë parë që ti vjen në Shqipëri, dikur ke ardhur me biçikletë disa herë. Po, para 2 vjetësh e biçikletë. Me biçikletë para 2 vjetësh. Po e bëra biçikletë sepse nuk arrita testet për ta bërë me këmbë. Si kalova? Sepse duhet të kaloj disa teste. Po sepse kjo është një gjë që ti luam çdo sekond me jetën. Po pse? Cili është risku? Se ti nuk është se e bën me një frym. Pra ti ecën e ecën në moment të caktuar ndalon, flegjum. Jo. Pastaj nisesh prapë. Jo. Si jo? Sepse edhe herën e parti nuk më lem kohë të ti ta serojte. Ah, po dakord. Kjo është një kjo që bëj una, në të gjithë botën janë rreth 60-70 veta që e bëjnë. Nuk jam mësuar 70 veta në gjithë botën. 60-70 veta që e bëjnë në gjithë botën. Çudia është Ilias Kullat Sako. Edhe që ne nuk kemi në këtë 70 veta. Kjo kur ta marrin vesh të tjerë. Do të ishte një nga ne. Minimalisht do të ishte një nga ne. Që edhe Shqipëria ka një person. Çfarë qyteti keni bër? Nga Freiburgu. Unë e kam bë para 2 vjetësh me makinë nga Frankfurti. Dhe u lodhë. Pandaluar. Dhe u lodhë. Dhe u lodhë. Që e bjetin dhe më në zikpirë. Dhe u lodhë. Ku bërë kam bërë lodhë. Po si ka më thimë, kula? Po është, e ka zgjedhë kërëshë. A më gonë. Edhe së që ti do t'jesh i aftë për balosh, se të ke vetëm 7 euro në ditë. Sa ke? 7 euro. Edhe do të bërë 20 km në ditë. Po si janë dhe kushti që vendos vetës? Po, ja vendos ti vetës atë. Pra që nuk du t'kanosh 7 euro në ditë? Po me 7 euro ditë që të bësh, do pish ujë? Do, jo, ujti është, e ke palek, ujti është palek, nuk jute ujti. Po plek, se me mërë në për shpia, me mërë në për burime, në për lume, në për... A, dakord. E do? Ate në ushqimi është vetë? Ushqimi dhe ushqimi, ke buk, qumësh, buk ose kos, po se në darke ke buk e domate, buk e qep, buk e urdha, speca. Kaq, nuk ka ushqim tjetër? 7 euro. Ndërkohë që ti ke lek. Pra ti nuk është se je i varfër. Jo, ti ke lek aty me vete. Pra ti kufizohesh, ti ke futur veten tënde në një lloj bugu. Po ti nuk do, se po ngre pastaj prishet kjo. Po pse prishet? Po sepse ti nuk mban rregullat. Ato që ti si duhet ta bësh, ti do të bësh. Po mund ta them. Ja, ta mbaroj 2 minuta gjunde, pastaj mund të thoni se cili nga ju të prishet. Kjo është ti, a janë, don kjo është që ti duhet të jesh në një gjendje të tillë që të përballosh çdo lloj stresi, çdo lloj ngarkesë fizike dhe psiqike. Zhollë situatë tragjike dhe si do të gjithjet ajo, ka trusë çdo gjë. Dhe truj do të kesh gjithmonë ftohtë. Ti vesh gjithmonë Zoti do në Zoti vetë stade. Pra, 7 euro në ditë është rregulli numër 1. Kushti numër 1. Burgu numër 1. Burgu numër 2 cili është? Është duhet të ecësh 40 km. Është shi, është erë, është ngrohtë. 40 km në ditë. Në ditë. Në ditë, dit. Domethënë 40 km pa pushim. Në ditë, jo pa pushim. Po mund të bësh edhe për 2 ditë 40 km. Jo, në ditë. Nëse do bësh 40 ditë. 20 km në ditë sa kohë sa i bie valla me normalisht 10 ditë 400 km. Varet me sa ecën pra. Me sa ecën. Po, 10 km në 1 orë gjysmë, domethënë po ti bësh 50 km, domethënë që të ecësh shpejt. Po me sa ecë i bie 4 km i bie. 7 orë udhtim pandalim. I bie, si, jo, një sekond. Sa i bie sekond? 7 orë, po ta bësh 1 orë gjysmë 10 km. Pra sa i ke bër magro? 7 orë ke bër. Jo, ka mes 10 ditën. Këte e ti, se si e ndanë 20 km që është puna jote. E ndanë me kohë. E ndanë si dush ti këte. E që përshomu 10 km dhe pusho, edhe po në ditë duhet bësh 20 km. Me male, me kodra, me fush. Në ditë, pa futur natën. Jo. Bo si dush ti, ndash natën, ndash ditën. Po ti edhe flë pak apo jo? Po, flë. Po 20 km të plëcosh sot. Nga 0 orë dhe në 24. A, qartë, e kuptova. A mersh. Ky ishte burgu nëmër 2. Pra, 7 euro. 20 km në ditë, vazhdojmë. Tashi ti kur e gjumë, që do vlesh gjumë, të ra shiu, të zgjovi, të ra furtuna, bora, si që eftonë në për Alpe, përshëmë. Qartë. Sfet e gjumë, nesë do bërë 20 km. I kisha këmë me flucka unë. Mos, 6 minuta më baronë në misioni, bje gongu, po. Kisha këmë me flucka. Ska së dojti, që është, do në vrava këmën që e qepa rrugës. Ska aty, do në më dhem këmë, do bëjë pushim sot. Do bashkëzosh në zëmë nuk e asë këmë, rrethe rollu që të thot, varja. Ja. Bëhe, këto toleroj. Po si e sa këto regullat vetës? Këto ti thot vetë edhe që lëre, me pse e bënë? Qa të fitosh, se është dhe kjo të bërda vetës natë? Që të të jore, pa gromë, për që i bënë të ti? Ikë për shpija t'i ratë. Po ti për shfar i bënë o gomë? Ti kërish pra se, këto përjetime që jetë përjeton në këtë gjëndje, se është një gjëndje që, unë të ashtë i kam tanë gjëndje. Unë e kam marru në fëllim kërikut këte votimin, unë të ashtë i kam tanë gjëndje.
që kam dalë nga... Pra ka vazhdua për inerci nga fillimi i koriku deri tani? Po, tash kam dalë nga koriku kushtator, po bëhem pak a shumë 4 muaj. Tash kam dalë nga gjendja jonë. Tash është unë jam komplet këtu, ku jam. Po pse, në këto 4 muaj ke qenë trans? Është komplet, do vjen ajo, vjen nga ajo nivel që ishe, fillon duke zbrit, vazhdimisht ajo. E që kam bërë dërashi, ku jam tash. Këtë gjendje jam, tash jam tamam. Nëse i mbaruan burgjet, 7 euro në ditë, 40 kilometra, tjetër? Po, këto e për që do t'i bësh, do në zë kushtë. Këto dy a vetë, a vetë. Qatë të nodhi, qatë të nodhi, qatë të bëri. Po pra. Një, ndim s'ke, të kërkosh ndim. Zero. Ja, ja, s'ke ndim fare. Asë për shumë të cilit një kush ushqime gjëra. Zdo t'ja, vetë mujë për nojtë. Ushqime t'ja i ble rrugës? Po, pa, po, në për shumë në rase ti je me ishtë të kërkosh rrugës, shumë simpatizam të kërkosh i rrugës, mo. E, mjep shim me ongër. Mjep shim, djeshim, shif shim mujë si, qa kujtoshin t'ja dhe s'kësha lek, edo? Ti zdo t'i marsh, edo. Zdo t'i marsh, fare. E vetë me gjë, që është ujë që mund përnosh nga tjerët. Tani, Goni, je i papar, vla. Vetëm më thuaj një gjë, niste nga Freiburgu. Ta. Dhe Tirana ishtë destinacion i fundit. Shpia, nga shpia në shpi, këshu destinacion e pa. Tani, itinerari tini ishte i Gjermani, Zvicër, Itali, Sloveni. Sloveni, a, dakor, ke bërë rrugën e... Ate të bicikletë kam bërë. Rruga që ka bërë kulla me makinë. Me makinë. Po dhe ti ke jetë rruga... Mirë që s'ka qenë mjullë kufirit. Ale t'jo. Mirë që s'ka qenë mjullë kufirit. Êshtë kufirit me hyjë, o me arët. Ta shi, unë mendoj që të të pysim gjenishtin, se mund duket forës që ka vedhëm kryesa dhe zjarët. Ja, një sekund, ja, para të të flasë gjenishtin. Kam një interpretim shumë të shkurtër. Do bje, por a gongu jem të duar, shumë të shkurtër. Ka shumë njerëz sot që bëjnë prova rezistence ose survivor që me kushte minimale etj. Pse? Sepse në dekadat e fundit, shoqëria e sotshme postmoderne, fal kapitalizmit, liberalizmit ekonomik, ka arritur të gjitha lehtësirat. Jeton kollaj. Thotë një miku unë që sot një njeri që jeton në fshat jeton më mirë se Luigi 14. Fiks. Pse? Sepse kapitalizmi, mbi prodhimi, liberalizmi ka arritur këto. Mirë, po gjendja natyrore e njeriu nuk është kjo që jemi ne sot. Njeriu antropologjikisht dhe nga evolucioni i tij nuk është ndërtuar për këtë lehtësi dhe për këtë kollajlëk. Është ndërtuar për atë aty. Për gonçë libarin që vjen nga gjithë. Po, ideja është kjo që njeriu shpeshher do të kthehet në atë origjinën e vet. Dhe këto njerëz që jetojnë me kushte minimale, edhe pse kanë mundësi më shumë, i thërret ajo nevoja për të provuar natyrën e njeriu. Po pse kanë vetëm 70 vjet në botë më? Edhe një, po më dakord ata që jo më ka shumë njerëz të tërë që jetojnë me kushte minimale, që bëjnë kurse mbi jetese etj. Me radhë. Më kupton çani? Sot është një shoqëri teknikisht e asistuar. Kemi të bëjmë me një shoqëri teknikisht e asistuar. Iqe kapelen sepse pengon mikrofonin, bravo. Ma kupton logjik, sot kemi të bëjmë me një shoqëri teknikisht e asistuar. A? Teknikisht e asistuar, domethënë kanë të gjërat kollaj. Dhe kjo ka denatyruar njeriu. Nuk është kjo natyra e njeriu. Natyra e njeriu është ajo aty, sepse njeriu është ndërtuar dhe ka evoluar pikërisht për të asistuar kushtet e vështira. Kjo është. Ledio, tani do kërkoj vetëm 2 minuta shtesë, do thonë të gjithë nga një lavë. Kula, pasaj Cako, pasaj Gjenishi. Një lavë vetëm. Po t'ishte katolik, do thoja që është antari Opus Dei, për të provuar vetën sa shumë do vuaj që të mjetojnë. Ata Opus Dei që rritin vetëm e kamzhika, perën. Zoti Cako? Studentët katolik, sidomos në mesjet i tregon Kazanova, këto ke kujtimet e ti, benin një udhëtim kur mbaroni shkollën nga Napoli, nga Kalabria, në Romë, por jo në kushte i në ekstremi shu si që kanë këta, ata nuk kishin të drejtë të mbanin lek me vete, do udhëtonin me ato rrobat të priftit të vështira me rasot e me ato dhe në vapë, dhe mund të qëndronin dhe të flinin, nuk kishin karoca e këshu, flinin për shpite e fshatarve, i pranonin sepse e dini që ishin këshu pelegrin që udhëtonin, dhe aty mund të ushqeshin, do më thënë me ushqimet mira, do më thënë nuk ishin kufizimet, do më thënë me 7 dolarë. Kjo është në kushte in extremis, kjo është që ka përë popa. Fica konë u dhe bëje kur këtë për shumë? Po dhe e bëj. Zër bëj. Po dhe e bëj. E për fit është ca. A i shfiti pa parë, i më jo, po nuk këtu nuk shumë e për fit më la. Mi pra, po e ka i fuqin mendore, e ka ta bëj. Unë më rapuzi me vjetër i liqenit. A ka fuqin e mendore? Privimi në të tila, privimi autoprivimi. Privimi vetë vetës, autoprivimi. Me sfida tila, është një prof shumë dhe më thënë se e personalitetit individit. Nuk është qështje sportive, nuk është qështje muskush. Nuk është qështje psikologike dhe personalitetit. Mu të quat goni njëri i pazakont? Ka formën e ti të meditimit.
Po pra, i pa zakon. Është një formë meditimi. I pa zakon për disë rrallore shumë. Ajo është zakonshmëria. Ajo është zakonshmëria në fakt e humane, sepse humani ashtu ka lindur. Për atë është ndërtuar, për të jetuar me pak edhe për të mbijetuar. Bravo Ilias, e pa parë kjo, bravo. Ja ndriçime nga Zoti këto që vin njerëz të veçantë. Çani është një rrugëtim i gjatë që ti vetë bisedon me veten dhe me gjithçka që sheh. Pra, është lloj kthimi në identitet. Me natyrën, me natyrën, me natyrën, kthim në natyrshmëri, në natyrë. Në identitet. Largimi, po. Gon për ta mbyllur? Që ta marrësh vesh ose ta kuptonin ti ç'a është, un po them vetëm tre teste që nuk i arrita dot ti bëj ku erdha me biçikletë. Tre teste. Testi i parë është 6 ditë 300 km vetëm me ujë. Testi i parë 6 ditë? 6 ditë. 300 km? 300 km vetëm me ujë. Vetëm me ujë. Që un kam zgjedhur rrugën Saran-Tiranë. Këtë bëra. Që un këto si arrita herën e parë. Nuk i arrita dot. Testi i dytë është 100 km në 24 orë. Edhe këtë vetëm po masi ditë pushim. Do të mbaroj ato 300 km, do bësh ditë pushim, do bësh 100 km vetëm me ujë. Mm. Me një mal mes. Edhe një mal mes. Po. Mal i vërtet, jo kodër. Po mal pra mal, un zgjodha dajtin. Do të thonë që erdha nga Martaneshe këtej. Mm. Sepse e përshtatet me profilin e rrugës që do vi këtej. Mm. Kurse testi i tretë, mm, është që ti do marrësh ushqimet më të mira që ke, që pëlqejnë ty. Do i fush pikë për në përdollave, do marrësh ato që pin, më të mira, lëngje, çak, fruta, çak, ti. Do i fush për në shtëpi, e ti do ishte në një dhomë brenda me ato. 6 ditë pa ngrënë asgjë. A të mos jash, ti kish aty mos. Ti kish aty, 6 ditë brenda dhomë, ti s'ke drejt, ti nga dhoma do lësh vetëm shkosh në banjo. Mm. E pra do ishte në dhomë, 24 orë. Dhe 6 ditë jesh. Dhe s'duhet të prekësh asgjë nga ato. Dhe ti duhet të mbash në kontroll të gjitha ato. Se vitet lufton. Thot, boj, aja më të sëri, lufton, normal, normal, me vetën është e gjitha. Këto du t'i në bashkë kontrol gjitha, e du t'i është gjithmonë i qetë. Luft me vetën është e gjitha kjo. Nëse ti nuk kri i qetë, si e në gjendën të përblosht të gjendë. Kur është se thua është pelegrinazh i radhës? Nuk kam, ajo vjen vetë. A, nuk e di? Ja, po ti e sigurit do vi. Ndërko familje jote është Gjermani? Po. Gruaja Kalamajt? Po. Ata për shkakun ti ke drejt ti të flasësh me ta gjatë rrugës. Po. A mos ka sa erdhur? Sa erdhur. Nuk është kush. Ja. Jo. Ata tani besoj mos. Dheve ndonjë në vështirësi kështu me ndonjë smur ose. Po pata një rast për shkakun që un doja që zvizet ta kaloja shpejt, sepse ishte ftohtë, shumë ftohtë. Erdhëm në diot 30 sekondat e fundit të gonit. Ishte shumë ftohtë. Edhe i dhash tempo të lartë. I dhash tempo të lartë, mendova se kur vi Italia, pastaj Italia fush, aty do marr veten. Në fakt edhe unë se mora vetën. Aty se mora vetën dhe pulci mu, kur në gresha mëgjes, ose kur do floja pap, 20 km tjetër, pulci ishte i rritur? Pulci ishte i 100, akoma i 100, po i 100, të fillosh me... Shumë i lartë. Është tepër, është donë. Unë fola me miqtë e mi që jam mjek, e më tha mu do të presë, zë do vdesh, do. E do? E ti shbërë? Kjo mendonë gjë tjetër ashtu se kjo vjen në nuk bën vaki. Ja. Nuk është opsion. Nuk është opsion. Dorzimi nuk është opsion. Dorzimi nuk është opsion, e thete ajo. I ai papare. Goni. E bëre me pulsin 140 km të radhës. Derisa pasaj me vllaj, Skënderi që ai që më ka çotë ty. Vllaj fola me shumë njerëz, po vllaj më ashtu. Bëj ato pushim më të mëdha, mos i bëj të vogla dhe shpesh, po bëj më të mëdha. Pushimet mes. Gjata. Kjo ndryshoi. Kjo ndryshoi që filloi të ul pulsi. Dhe kur ai në Slovenia